Tema që të tretojmë sot në qytetari është informimi, rëndësia dhe mjetet e ti. Në fillim të temës së mësimit do të njihemi një situatë, situata e të nxënit. Në Kinën e lashtë, si mjet komunikimi përdoreshin postierët, që udhëtonin me kuaj. Të gjithë hapësirës territoriale ishte ndritur stacione posta, ku qëndronin në katishmëri ushtar me kuaj. Nëse një udhëtari duhej mbi një muaj kohë të përshkronte distancën nga Kina veriore në Kinën jugore, kjo largësi në këta postier të stërvitur, përshkrohej për një javë. Për shembull, nëse perandori kani madh jepte një lajm për ta çuar në jug të vendit, postieri i parë e merrte dhe çonte me postë gjatë rrugës. Këtu lajmin e merrte postieri i dytë, kali të cilit ishte i çlodhur e kështu me radhë. Lajmi arrinte aty ku duhej për një javë. Kjo situatë na njeh vetëm temën e mësimit, por dhe me rëndësinë që ka informimi në jetën tonë të përditshme. Që në lashtësi njerëzit e kanë pasur të nevojshme të informoheshin për ngjarje të ndryshme në lidhje me situatën dhe kohën në cilën ata jetonin. Dhe kishin shpikur ose kishin krijuar mënyra dhe metoda të ndryshme për të siguruar këtë lloj informacioni. Konceptet kyç, ku do të bazohet e tërë tema e mësimit, janë e drejta për informim, mjete informacioni, mass media, do i shikojmë të trajtuara me radhë. Rezultatet e të nxënit, në fund të temës së mësimit, nxënësi apo nxënësja duhet të jetë i aftë që të shpjegoj konceptin e sotëm mbi informimin, të kuptoj thelbin e së drejtës për informim, të njihet me zhvillimin e mjeteve të informacionit. Parashikimi. Harta e koncepteve. Këtu drejtohen disa pyetje që çdo nxënës mund të jetë i aftë t'i japë përgjigje në varësi të informacioneve që ka për informimin, të rolit të informimit ose të lidhjes që ka i vetë personalisht me mjetet e ndryshme të informacionit ose me informimin në tërësi. Pyetjet janë: çfarë kuptoni ju me informim? A mendoni se jeni të informuar për atë se çfarë ndodh nëpër botë? Nga e merrni ju informacionin që ju nevojitet? Janë pyetje të thjeshta, janë pyetje elementare që çdo nxënës mund t'i jap një përgjigje në varësi të njohurive që ka për informimin dhe mjetet e informimit. Këtu kemi ndërtuar një grafik me në qendër informimin dhe mjetet kryesore që na mundsojnë ne të informohemi. Janë zhvilluar në kohra të ndryshme dhe në periudha të ndryshme dhe në vazhdimsi edhe ne do japim dhe do marrim një informacion në lidhje me rolin e tyre. Këto mjete informacioni janë radio, televizioni, revistat, periodikët, interneti, gazeta e të tjerë. Nuk duhet të harrojmë dhe të përmendim dhe faktin që me kohën në cilën ne po jetojmë sot, janë zhvilluar mjete të tjera informacioni, teknologjia digjitale po ashtu ka bërë dhe ka dhënë një ndihmë shumë të rëndësishme në këtë aspekt. Përsa i përket termit informim, informim do të thotë të njoftohesh e të marrësh të dhëna për gjendjen e punëve në një fushë të caktuar për një ngjarje apo premtari të caktuar. Informacioni është thelbësor për çdo shoqëri demokratike. Pjesëmarrja qytetare në procesin vendimtar se kërkon që qytetarët të ushtrojnë të drejtën për të ditur, pra të drejtën e informimit. Informimi sot është ndër të drejtat themelore të njeriu, dhe respektimi i tij do të thotë respektim i dinjitetit të qenies njerëzore. Ky drejt i fuqizon qytetarët dhe rrit kontrollin e tyre në proceset politike. Zbatimi i kësaj të drejte ka ndikim parandalues për të mos lejuar ushtrimin arbitrar të pushtetit nga qeveri azyrtar të ndryshëm. E theksoj, pra, kjo lloj e drejte ka një rëndësi shumë të madhe, sepse nuk lejon të ushtrohet një pushtret arbitrar nga qeveritar, pushtetar apo politika të ndryshme brenda një shteti. Ajo është e lidhur pasdijshmërisht me të drejtën e shprehjes së mendimit dhe lirinë e fjalës. E theksoj, është e lidhur me shprehjen e lirisë së mendimit dhe lirinë e fjalës. E drejta për informim është njohur me ligj për herë të parë në Suedi, 250 vjet më parë, në vitin 1766. Por një njohje të gjerë ajo mori pas deklaratës universale të të drejtave të njerëzit në vitin 1948. Të organizatës së Kombeve të Bashkuara, e cila e njohë lirinë e informimit si një drejtë themelore. Pra kjo tregon një historik se si është evoluar, se si ka zhvilluar informimi gjatë kohës dhe se çfarë rëndësie ka pasur ai për jetën e njerëzve. Në vitet 70 të shekullit të kaluar, e drejta për informim u përfshin në legjislacionin e shumicës së vendeve të botës. Shumë qeveri të gjithë botën, organizata ndërqeveritare dhe institucione financiare ndërkombëtare e zbatuan këtë të drejtë nëpërmjet miratimit të ligjeve dhe politikave transparente. Në Shqipëri, në 2009, u miratua ligji i parë për informimin publik, i cili referohej kryesisht së drejtës për të pasur informacion për dokumente zyrtare. Ky është një historik ose një informacion në lidhje me informimin, të drejtën për të informuar, dhe se si
ka lindur dhe është zhvilluar këto lloje drejte dhe çfarë rëndësie i rëndëm kësaj të drejte nga popujt të ndryshëm, nga dokumenta ndërkombëtar të ratifikuara edhe në vendin tonë. Tu kemi edhe në mënyrë të përmbledhur se çfarë është informimi që e tham dhe pak më parë. Pyetja shumë themelore këtu është a mund të jepni një përcaktim të saktë të termit informim? Kjo është një pyetje që drejtohet edhe nxënësve dhe sigurisht bazuar në tekstin e qytetarisë, bazuar edhe në këtë informacion që un kam shkruar në këtë grafik, ata mund të japin dhe një përcaktim më të saktë të termit informim. Shkojmë tek mjetet e informacionit. Si janë zhvilluar? Kush ka qenë mjeti i parë informacioni që ka dhënë një ndihmë shumë të rëndësishme për të informuar? Përsa i përket mjeteve të informimit publik, informacioni përhapet dhe shkëmbehet nëpërmjet fjalës, në shkrim, nëpërmjet shtypit, medias elektronike, televizionit, internet, rrjeteve sociale e të tjerë. Në ditët e sotme, mjetet e informimit apo komunikimit kanë njohur një zhvillim shumë të madh. Ato njihen edhe me termin mass media, për të treguar se informacioni përhapet në një shkallë shumë të gjerë, duke mbërritur te një numër gjithnjë i në rritje njerëzish kudo në botë brenda një kohe të shkurtër. Kjo teknologji komunikimi filloi së pari me gazetat, më pas me radion, pak më vonë me filmin, televizionin dhe internetin. I marrim në radhë, përse i përket shtypit të shkruar. Të hynë gazetat, revistat, periodiket, si mjetet e para tradicionale të komunikimit, të cilat u zhvilluan në perëndim që në shekullin e 18. Por ishin të kufizuar për një pakicë lezueshish të arsimuar dhe nuk kishin pamjen dhe sasinë e informacionit që kanë sot. Në shekull më vonë, ato u bën pjesë e jetës së miliona njerëzve, duke ndikuar mbi pikpamjet dhe qëndrimet e tyre. Për tjetra vjet, ato ishin mjeti kryesor për përcjelljen e informacionit me shpejtësi dhe për një publik masiv. Sot numërohen mijëra gazeta e revista në të gjithë globin. Ato shfrytëzojnë teknologjinë digjitale për të mbërritur më shpejt lexuesit e tyre dhe me kosto më të ulët. Gazetat kryesore të tregut botëror kanë ruajtur edhe në ditët tona ndikimin e tyre. Në Shqipëri, shtypi shkruar me zhvillimin e vërtet në fillim të viteve 90 të shekullit të kaluar. Numri i gazetave dhe tirazhit tyre u rrit me shpejtësi. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, e krijuar në vitin 1998, në nenën 22 të saj, garanton lirinë e shprehjes, lirinë e shtypit, të radios dhe të televizionit. Censura paraprake e mjeteve të komunikimit është ndaluar me ligj. Shkojmë tek radio. Çdo njeri që hap radion apo televizorin merr informacion më një herë për disa nga ngjarjet që kanë ndodhur atë ditë apo pak ditë më parë në vendin e tij apo në pjesë të ndryshme të botës. Radioja i ka fillimet e veta në fund të shekullit të 19, por deri në vitin 1925 vetëm 13 vende europiane kishin filluar transmetimet. Si mjet komunikimi, radioja ka përparësitë e veta që lidhet me shpejtësinë e dhënjes së informacionit. Pra është shumë praktike. Informacioni është shumë i shpejt, radio mund të përdoret edhe në makinë, mund të përdoret edhe në ambientet të tjera, pra është e transportueshme, kështu që është tepër praktike dhe tepër fleksibël për sa i përket dhënies apo marrjes së informacionit. Shkojmë tani tek televizioni. Televizioni i shpikur në periudhën mes dy luftrave botërore, filloi për herë të parë transmetimet në mes të viteve 30 në SBA. Ai lindi nga radioja, për shkak të ndikimit të madh që ka, është quajtur edhe fuqia e tretë. Nëpërmjet ti, merret informacion për fushën e ekonomisë, politikës, shëndetësisë, arsimimit, për natyrën, artin, letërsinë, sportet e të tjerë. Bashkë me televizionin, është shpikur edhe filmi. Filmi është një ndër një tjetër mjet komunikimi masiv, edhe pse ka ngjashmëri me televizionin, në thelb ndryshon nga ai. Filmi lini nga fotografia lëvizte në fillim të shekullit të 20. Duhet thënë që komunikimet masive si gazetat, revistat, radioja, kinemaja, televizioni nuk janë thjesht të lidhura me argëtimin dhe kalimin e kohës të lirë. Ato janë mjete për sigurimin e dijeve, nga të cilat varen shumë përfitimtari sociale. Për shembull, votimi në zgjedhje do të ishte i pamundur apo i pavlerë nëse ne nuk kemi informacion për politikën, programet, ngjarjet e ditës, kandidatët e partitë. Këto mjete e informimi luajnë një rol të madh për të ditur më shumë për kultura të tjera, për të shkombyer ide dhe përvoja, për të lehtësuar lëvizjen e lirë dhe përshtatjen me kulturat e ndryshme. Ndikimi i mjeteve moderne të mass medias në jetën tonë është i madh dhe i gjithanshëm. Te ky hap kemi përforcimin e njohurive. Mësuesja shtron me nxënësi një diskutim të lirë nëpërmjet pyetjes. Si ndikojnë mjetet e komunikimit të masiv në jetën tuaj sociale? Sigurisht disa prej këtyre ndikimeve nëse apo i tham, këtu nxënësit mund të shprehin dhe mendimet e tyre duke shkruar këto mendime në një flet formati. Përfundime, çfarë njohurish morëm në lidhje me këtë temë mësimi?
ne kuptuam të drejtën për informim, morëm një ori për periudhën se kur është njohur për herë të parë me ligj e drejta për informim, morëm një ori për mjetet tradicionale të informimit, rolin e tyre dhe kur lindën ato, morëm një ori për rolin që kanë sot mjetet tradicionale dhe karakteristikat e komunikimit masiv. Detyrë dhe punë e pavarur, ju duhet të punoni me këtë rubrika, pyetje që kërkojnë përgjigje, reflektoni në mënyrë kritike dhe veprimtari të cilat janë në faqen 127, detyrat do të shkojnë në fletore të detyrave. Vlerësimi juaj do të bazohet në topika të rëndësishme. Do të vlerësohen nxënësit që dinë të shfrytëzojnë informacionet e marra nga lënda e historisë, do të vlerësohen nxënësit që marrin iniciativa për të qenë pjesë në diskutim, do të vlerësohen nxënësit për mënyrën se si kanë realizuar detyrat në shkrim, do të vlerësohen nxënësit se sa kanë arritur të përmbushin objektivat e të nxënësit për këtë temë. Faleminderit për vëmendjen tuaj, punë të mbarë dhe suksese.